Saranda nuk është vetëm vendi i pushimeve verore. Tashmë shumë të huaj jetojnë dhe punojnë në këtë qytet. Një prej tyre është edhe Magdalena Kumorovska, që prej 2 vitesh menaxhon një biznes të saj në fushën e turizmit. Ajo shprehet se çdo gjë për të ka qenë shumë e lehtë në çeljen e biznesit të ri dhe se që prej ditës së parë ajo ndjeu aromë shtëpie. Fillimisht erdha për pushime, por u dashurova menjëherë me këtë qytet dhe vendosa të krijoj diçka time këtu, pohon Magdalena. First time to almost 2 years ago. Fillimisht edhe për pushime, por Saranda më bëri për vete dhe me njëherë vendosa të hap një biznes timin me kajak. I jap ato me qërat e turistët vendas dhe të huaj. Jam shumë e kënaqur me ecurin e punës. Ka ecur mjaft mirë. Klientët janë nga mbar bota. Vendasit gjithmona kanë ndihmuar me burokracit në lidhje me dokumentat e nevojshme. Madje, edhe miqve të miua u kam sugjeruar Sarandën si për pushime, por edhe në biznes. Të vazhdoj të qëndroj për shumë vite këtu, sepse ndjej veten si në shtëpi. Si Magdalena, është edhe Viktoria Muderis nga Ukraina, që prej 2 vitesh ka zgjedhur të jetojë në Sarandë dhe të punojë online. Ajo pohon se në djenin e saj, ka shumë të huaj që punojnë këtu online. Saranda është fantastike dhe ka gjetur këtu qetësinë e munguar në vendin e saj. Ose, I like Saranda, I like kajak, Magdalena. Saranda është fantastike, qyteti më i bukur në botë, unë punoj online. Të punosh online është diçka e mirë, sepse ke mundësi të jetosh ku të dëshirosh. Ky është qyteti që do të rekomandoja për miqtë e mi. Njerëzit këtu janë të shkëlqyer, klima është e mirë dhe mundësit për punësim janë të shumta. That's a perfect place. Sipas të dhënave janë rreth 150 shtetas të huaj që vinë çdo vit në Sarandë dhe kërkojnë leje qëndrimi. Ata vinë këtu jo vetëm për të parë vendet e bukura të saj, por edhe për të çelur biznese kryesisht në fushën e turizmit dhe jo vetëm, ndërsa numri i bizneseve që administrohet nga të huajt shkon në qindra.